Mi-a dhënë Shqipni sa ata neve Lazaratin. Por që s'kem kapacitet na me i ullheq, na kem, bile, dikun ju m'konu më thot, a mon e s'thash, po ta ullheq i Luxemburgun, ta qeverishe. Ati në Shqipni kan pak ma shumë nevoj për muzikë kështu. Na kem nevoj me kesh ma shumë, edhe shkëmbimi i shkon perfekt. Po mare, mushtishti Shqipris, neve Lazaratin. Po mare, veç e bojmë një farë shkëmbimit. Atje, qka mujna me bo, na i kafe, qka mujna me bo atje, qka? Do të me këqyrë pak, mos me gabu, mos me bo gabime në shkëmbime, me këqyrë që në favor, qka fito, qka mujna me bo. Po, dhe që është një fizibilitet. Po, ti qka na i fabrik, na i se, na i. Plazh nuk ka atë, jo? Në Lazarata, jo s'ka plazh, vish se s'bjen nërmen me shumë plazh. Do më më dej, kur t'nisësh, e arron plazhën. Okej. Si po duket këtë dialogu Kosovë-Sërbi, që kishe bon dialog? Hajde, dita e parë e kryetarit të gjithëmbarshëm. Nuk isha shkuar. Vinë këta diplomat me rënë, thonë, do është më arë me taku Vučićin. Nuk isha shkuar pa na kërku falje Sërbia, pa na i pagu dëmet e luftës. Nuk vjen shprehje dialogu, nuk isha. Kushte tjera? Ka shumë kushte tjera. Këto ishin kanë që... Asë nuk ishe pranu më ullë në tavullin? Më ullë për balë tëne, pa i pranu ato qëto, pa na kërku falje. Heq, asë tavullin? Heq. Dikon, te e të i nanë të prioritet i shkanë, jalu. Në ashtë ava i dhejti. Shumë premtim i fuqishëm këse. Nuk e ka bo kërkush këtë premtim dhejtash. Deri të ve ato, kur të ve tani. Do me thonë, Gjemaj Lasani, kryeministër, nuk kish pranu me u taku me Sërbin. Kur? Pa na kërku falje. Stekfarullah. Pa na i këthit pa gjeturit. Pa na i la borgjët që na i ka shkaktu Sërbia. Qëto tria janë kështu kryesore? Kushtet kryesore. Që s'kisha pranu me u taku me dialogu me ta. A kështë bisedu me Sërbin për këtë qështet të mrençme? Qysh me bo një asociacion? Qysh mësë me bo një asociacion? Jo, kja nuk vjen shprejhje heq. Me pruza jednicen me bo. Jo, jo, vëlloj, kësha kallë sheshin. Në s'kisha le ju. Kjo, Arben, amore, kjo që farë të korë për jetë. I një mësoj me ato qeverit e kalume, një mësoj me ata tjertë. Me i thonë, pë, më ju nënshtru presionin dërkomtar, unë nuk i nënshtru në presionin dërkomtar. Një mësoj me Hashim Thaqin, me Ramushin, me Fatmirin, me Isen, me këta, qatë thojna me Lika, pë, me thonë. Jo, jo, jo me neve në ryshe jaran. Okej. Po, kështë se ka pos... Se po e pi pakuj se diçka ka po mërgjel, nuk e ti që o bo. Jam bo 24 vjetë që jemi mësu në fakt me politikanë që para se me dalë, thonë, jo se boj, se boj, se boj, e si të vinë, se tash kanë kalu dhe 4 vjetë, se në vishë 20 vjetë. Po, 20 vjetë. Kanë kalu dhe 4 vjetë. Të më ndojme një njësë mësu në 24 vjetë. Jemi mësu me politikanë që 24 vjetë që thonë, se boj, se boj, se boj, se boj, si të vinë, pushtet e bojnë të kumë. Keni mësu edhe me 28. Pa krejt pja bojnë që ashtë të bërë Arben? Po, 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 po. Mirë, bashkimin komtara, apën? Qështë jo, mëre. Qështë jo, mëre, për na kemë në gjak bashkimin komtarë, mëre. Se mësë mu bashku? Se mësë mu bashku? Qa kishë më fitu mu bashku me Shqipni? Qka? Paj, veç mu bashku është bëllë, bre. Leja të tjerat, interesat e ato është që jënë, po veç mu bo një fuqi, mu bo... Mu kom bëllë për neve. Po ta shepëshe, preja ti premtimit, ku erdhën se raportet matë, qia të shumë në shpëri, jenë me Shqipnin, me kryeministën e Shqipnis. Shumë pa përzijet. Pani, vlau i madhë. Ka drejt pak me u përzije, ka drejt me... Kush është maj madhë? Aja Albini, unë mene që Albini jo maj madhë. Maj madhë jo mëne, se ata dëtë. Për përqytyne që janë në skencën, apë e dim, që në të jemi pasi, po... Jo, jo, nuk banë, me Shqipnin duhet me i rujt raportet, Arben, duhet me... E, di mundet më konë vloj maj gjatë, po maj madhë është Albini, definitivisht. Pa, pa, kushka janë bylli sytë ato... Pa, dhe... E ke po, qka i boni? Vëlloj ato në Big Brother krejt për vecin vlovën e madhë, pra, Arben. Në po njësë nga prej qësajna. Pa, dhe, pa. Ato nuk ka që zdim diqka, që a i kom përdojnë për jashtone, kom përdojnë. Mare... Tja, jesh nuk e për cjela, hajtë se ke këqyra? Bë, një... Veç sekuensa kështu që më kanë dalë në... Se unë jam fanë si ati formatit ku kena me bo me analisa me politikan. Shumë shpejt kemi me bo. It's my analist me qujtë, se it's my politician. Shtu si it's my home. Edhe ma shumë, në fakt, ma original më duke ti it's my home. Kështë po me provuni në atë me shkone të venë atina, bledit edhe anites? Ban.
Në shkoni në ata dyja, me bujtja dy net. Me nuk ish po. Qëfar për ju mungon banorëve? Se mora vërë që këmë blendin në stop, ju thot...